Përshëndetje dhe mirëserët në program. Zhvillimet teknologjike kanë ndryshuar dhe raportin e komunikimit publik të medias me publikun, por dhe të politikës me zgjedhësit e saj. Ndërsa media ka ngelur pak a shumë tradicionale, politika ka avancuar në komunikimin publik. Ajo në përmjet të rjetet sociale e anashkalon media me gjithës e shpjes e pushtetit kushtetues në demokraci, por komunikon drejt për së drejti duket si diçka normale. Media dë bëjë punë e vetë, politika bëmë punën e vetë. Por në fakt nuk është këshu. Komunikimi drejt për drejt i politikës në përmjet të rrjetet sociale me zjezit e vetë, pa oponenësën e gazetarëve, e deformon të vërtetën, i qëndron ljarë asaj. E, media ka ngelu paka shumë në formatet tradicionale, da, po të veshëre edicionit informative dhe të bësh një sondaj në publik, thonë që nuk kemi pse i ndjekim. E mullon kronika e zezë, vrasje këtu, vrasje atje, dhe këto nuk janë të pakta. Ndërsa panele televizive, që janë edhe zakonisht temat kryesore janë politika, më shumë janë zhurmojnëse sepsa informative. Pra, duket një sfit që politika i bën pushtetit tjetër që është media. Por, përsëri mund të thuet, nga opinioni publik, që përsëri është problemi medjas. Pa diskutim që po. Por, nuk është as pozicioni politikës në të komunikim publik, shumë i sakt, ose më sakt, shumë jo ligjor. Sepse gazetarët janë për të për oponensën, ata përfajsojnë mendimin publik, ata bëjmë pyetje që i shqetsojnë publikun, por është një loje politikës kjo për të anashkaluar këtë pjesë të pushtetit kushtetues. Media ka ngellur paka shumë, ka zhvilluar, po të vëmre, variantin e telenovela, turke në nësa stacionet televizive, dhe show televiziv argëtues. Pra, publikun po e qojmë drejt argëtimit dhe po i shmangemi informimit. Gati, informimin media ja kalën politikës zhvillimet teknologjike, se që thamë pak më parë, e ka dhe në këta avantaj politikës. Ajo, në përmjet formateve televizive, merë vetëm variantin si të komunikojnë me publikur. Për që show televiziv. E këri parë, shown përpudhe, ku individet dryshëm gjenë partnerin tjetër. Por nuk do mere me show televiziv, Regjia nëse në ndimon, po të apësh faqet zyrtare të bashkive, Fotografitë të tyre janë pua se janë në prak të një auditimi për të futur të përputhe. Shikon kërëtarët e bashkive me foto, shikon sukseset e investimeve të tyre. Dhe në bazë të komunikimi, të duke se si Shqipëria është parajsa e lëmëturisë. Dhe thua se kanë që mundurat, ata 920.000 qytetarë të këti vëndi që janë arratisur në Shqipëria në vjetë vitët të fundit, paktën, të nësipas statistikave. Stafi Media Plus ka menduar që në fund të fundit të ripozicionohet. Nëse politika bombardon me propagandën e vetë, detërimi jo është të japim se ku mungon shërbimi publik, sa korekt e transparent pushteti me publikun, e të tjera, e të tjera fenomenat. Por, duhet të sjaroj, sepse politika nuk ka vetëm këtë. Ajo bënë të shmos, të shmangit zdo loj pushteti, ma dhe kote fundit, e arritur rekord, sa po shmangit edhe opozita, për dhe të të reqi drejt propagandës së vetë publikun. Dikur, partit politike kishin koordinatorët politik, duke shë si një personaj që lidhë të qëndrën me bazë. Më vonë, avancoj, avancoj politika, Ajo nga koordinator, saktoj drejtues politik, jo vetëm publiku, jo vetëm media shmanget, për deputetet të zgjedhur e futur vetë me dorën e tyre nga liderët politik, po thuj se janë lënëhije. Një drejtues politik, në bashkëpunim dhe aktivitet me drejtuesit e pushtetit lokal, i lënëhije deputetet. Po, përsëri politika ka rritu një fenomen tjetër, mund të amari drejtuesim politik nga deputet në një qark tjetër dhe të në një qark ato se nuk i mjaftojnë ata 89 deputet që ka. Qarku i Fjerit është pëthuj se qarku pilot për këtë eksperiment. Erë pasen dhe Fjerit ka patur drejtuesit kryesor politik të Parti Socialiste, kryetar të grupit parlamentar. Zotë Graman Zuruqi ka patur këtë pozicion, por ka qenë deputeti qarku të Fjerit, përmërësisht kishte apo s'kishte lidhje me fjerin, por njëkosisht edhe drejtues politik për ta. Ka avancuar. Ka du drejtues politik, po kretari grupit parlamentar të partijës socialiste, pas doreqes nga politikat të Gramozruqit, por nuk është as deputeti që të fjerin. është zotit Taulant Bala. I ardhur, ku është aktualisht deputet në qarku në Elbasanit, për të dhe në zhvillim këti qarku të cilin partia socialiste e ka qëvojtur të 30 vjetë bastion të saj. Ato ose nuk i mjaftojnë nën deputet me eksperiencë, që kanë patu dhe role në qeverisje, për të bërë rolin e drejtuësit politik. Po duhet vi të aulan bala në Elbasani, se qëfar suksesi ka patur, media paka shumë e ka dhenë, për të drituar qarkun e tje. Dikush që nga të gjonë, thotë, po shpun këndi unë, ta më punë organizative të Parti Socialiste. Por nuk është vetëm kjo. Pra. Ashtu është, mund tjetë problemi Parti Socialiste, nuk është problemi populatës se kush është drituës politike saj. Okej. Okay. por folëm për show televiziv, folëm për dhunën mediatike që përdorin partit politike. Zotiruqi, nuk është se kishtë në i mardani shumë të mirë me median, por si shtë asë prezencë në medjet online, në rjetet sociale. Pra, bënd të punën politike, por ishte diku aty në rolin e vetë. Zotiballa ka një natyrë tjetër. A e shë prezent në media, por është dhe prezent në rjetet sociale. Gati-gati është 24 orë ndjekur nga kamrat e paguara nga bashkit e qarkut fjerit. Dhe nuk dalon shumë nga shodë tjetër televiziv. Pra, nëse krejrët e bashkive në faqet e tyre imitojnë për putët, Zotë ka imituar Big Brother politik. Ö, për këtë, emisionit të pasadës ka menduar të api një rubrikë me këte emër. Regjia të ludhem spotin dhe rikëthemi në studion. Unë jam të Hulandi Ajej, je, deputet, ti je Po, po, po Unë të e kekër Po, kjo është kërëtarja bashkisë, Riselta Ajej, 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 Edhe regjia ka pritur me muzikën e kryqve, se në fakt, krysh nga Elbasani në ka ardhur, zëti bala. Por, jo për ta istifikuar, apo për ta motivuar këtë tem që kemi apur, por, shikoni një fenomen që mund të anashkalojt për po vënre. Zëti bala, deputeti qarku të Elbasanit, takon poplin në në gjumë-gjumë gjume poplin, dhe prezenton kërëtarën e bashkisë së lushnjës me qytetarën e lushnit. Pra, kryetarët e bashkis, përveç deputetve që janë në nëjë, nuk i njëf populli. Duhet Zoti Bala të prezentoj drejtusin administrativ të qytetit. Kjo është probleme. Ö, Zoti Bala ka marrë, pa e marrim si fenomen, sepse një jam pëthuise po në të raqarqet e Shqipëris, është një, një metodë e injektuar, e pekonduar nga kreu i Parti Socialiste, që dita bëj mirë propagandën me tërët të industri. Në përmjet të platformave të ndryshme, të komunikimit publik, është bërë zakoni politikës. Nëse bën gol një futbolist, kërë e ministri takonat futbolistin, gati-gati të përvecësoj dhe autorin e golit. Në këto gjurë, ikën edhe kryetari grupit parlamentar të Parti Socialiste dhe drejtues politik i Parti Socialiste në qarku në tjerit, Zotit Avlan Balla. A i ka bërë një tur të jashtë zakonqëm në takime me biznesin. A i flet se si bët pjalmimi pëmbe. A i flet se si është villuar filanser, filan investim. Në fakt, një parti, një subjekt politik e, në pushtetë, du të japi rolin e qeveris në ndim të biznesit dhe jo marketing të biznesit. Dhe kjo marketing të të rejtë dhe mëndin. Se nëse vete në 3-4 biznese dhe bërë reklam, këtë sënuar të drejtën e konkurencës e bizneseve tjera. Po për këtë nuk e vretë mendjen shumë, zoti Bala. Por nuk e dinë se regjia ka një blok sinkronesh, ku, ku zoti Bala jebë dhe mendime profesionale të bizneseve të ndryshme. Ti ndjekim? Kërëshit, kërëshit. Bravo. Bravo, s'ke filluar, e? Po, po. Pjallëmimi me, me blet, jo vetëm që ka rritur cilësin e prodhimit, edhe është komplet bio e gjithë domadja që del nga kjo loj forme. Nërojnë personalisht që po jebë një qytetit ton një park që gjithmoni ka munguar. Sa përëm ka parku Pa po 8000, jo pa fund, pa fund, pas të thua. Edhe ty të kam një vëndë më kurë debaton me ata. Ne Në Sali Berisha në të zëngari, në të Sali Berisha e kam bëllur me Shqipërin. E kam bëllur Sali Berisha duhet të një një... Në kam shanë Sali Berisha... Sindromet, plasin vetë. Unë i përkasa ti brezi, që ka e tuar dhe sistemin komunist. E më rogja dilte në mëton gjuhë më gjuhë me popullën. A i të mendime bujkut se si ta kultivon të domaten? Ka dhe e mendime për ullirim. Ma dhe ka dhe mendime dhe se ku mund të zbulohet naftë? Ato, është kjo lidhje organike? Dhe zoti i Bala nga fletë për pjalmimin e bledve të domatja, se kështë gjurë, bëri mirë që e thaë. Pra, kylloj stili komunikimit publik për të shmangur logarithënis, është kërcenuese. është kërcenuese në manipulimin e mëndjeve njërzore. është kërcenuese në manipulimin e publiku të votuese. Pra nga e si shqecim. Por nësë mund të ndalojmë do të zotin bala të bëj propagandën e vetë. Por duhet të zëmë pozicionin tonë si media. Nuk e di, nëse do meret një thirje ndaj kolegve, por brënda stafit të te pasadës, kanë menduar të zënë një pozicion ndryshe. Nësë i bala, i merë kuretarët e bashkive të ndryshme, të qarku të fjerit, prej dore, dhe prezentojt me sukseset e tyre, stafi me i te pasadës, do jetë prezent atje ku i dhëmë poplit ati e kur nuk ka transparents, ati e ku ka shkelje të ligjit, ati e ku ka mos shërbim të populatës. Kë ishte shpegimi për këtë rubrik të re, Big Brother politik. Pas një nërprejrje të shkurtër, do putemi për një fenomen ose një gjarje konkrete që emisioni të i pasadës ka marë në teren. Uu, jes, jes. Pute, po ku shtu mu e kozmaj? Do të tërkoj! Po ku shtu mu e kozmaj? Po ku shtu mu e kozmaj? Dishtën, dishtën! Në vajë e rrëtë! Po Unë jam tavlandi. Je, je, deputet, ti je një? Po, po, po. U, ti të ke e kërë, të ti Po, kjo është kërëtarja bashkisë, Vicenta. Po, mjerë. Po, mjerë. Po, mjerë. Po, mjerë.